Zonja dhe Zotrin, Gentian Zeneri, ka premierën e filmit të ti të fundit. Tashti, ku janë këto më, ku janë këto më, ku janë këto më, ku janë... Orë Mali! Orë Ma... O Albano! Po ku je... O Al... Ermali! Ermali, Albano! A më Ermali, o Ermali, pa hajtë më Ermali. Po një premier ka shoku jot, një film bën shoku jot. O më pëf shku, të pëf sa kurban, që të bësh ti, u bërë ti aktor. Pa hajtë të lutën të shi, që shi mobi. U për tyje, më tje keqme. A kishim lënë orën 8, është ora 8:20, jemi akoma këtu. Direkt! Ku shi ka biletat? Ku kam biletat, më në burë? Si? O Juli! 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 Hëmë Juli, hëmë Juli. A, po krifesh e ti? Po krifesh fa. Po mos i lajt dhëmbë tre herë në ditë, o Juli. O Juli, kam premierën e filmit, të lutem, hajde tashi, që shkimu abet. Albano, ku shkoni paftuar, e gjithë të pastruar. Ju kam vesh, ju kam vesh si zotri, ju kam përnotuar me limuzina, me gjëra, me kostume. Disa, punë të gentit janë më të rëndësishme se punë të tua, lëri ato. Albano, tu s'kam ftu fare. Që jemi qatë. Hajde, shvej, ku është kjo Lisa? Lisa! O Lisa voj! Lisa voj! Lisa voj! Hamore Genti, hamore Genti. Po erdha Genti se po po ja thoj. Po çfarë thot, po un kam premierë filmin ti thua thot. Po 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 për ta pa njerëzit po ikim se kush. Los biletos. Genti. Ha? Biletat moj. Çoda, nuk je i prerë për përgjegjësitë të mëdha. Çodës, mo Çodës, Çodës nuk i letot një buburrec për ta mbajtur. Ku jesh, ku është ky Çoda? O Çoda. Albano, do më lësh rahat vëllai? Po është. Un shkoj nominat për Oscar më. Amra fika. Më fal për vonesën se isha deri në Kuçov. Ha? Po ti qa djesh në Kuçovë? Në Kuçovë jepen premierat botërore. Oh? Po më, është James Bond i Cardinal Pacino i ftum. A jenë të rezimo, burë, mes tiranës, ju kam përnotu limuzimo, burë i dhe, burë, shkam Kuçovë, shkam James Bondi, burë. Po murë, James Bondi në vjekë e maja kishtit më gjotë. E di edhe mu. Po të lutën shumë, edhe mu, edhe mu, edhe mu. Bileta të va. Dijo. Qa ke? Bje këtu. Ashtë të shakator. Ashtë të moris. Hajde, hajde. O, Genti, Genti. Albano, nuk të kam ftuar, Albano. Mirë, e di që më kam ftuar. Do t'i direkt. Mirë, e gjoni t'ashtë. Po, mirë, i kam flokët unë që si pa ftuar që të vime. Albano, je shumë mirë, hajde, majtë. Zhytja. Ju lutem, sa atje janë gjithë asat e kine mas. Si edhe unë si njërës, mos si unë si kafsh. Mos i fusë t'i kishtë abun njëri tjetrit. Do më duar me t'i afurur me atje gjëra. Kushtë të duron pasaj. Gjoda, ta më Ermali, bli dhe dorën, bli dhe dorën, bli dhe dorën. Gjoda, hajde. Oke. Ku jam u këtu? Karikja 3. Ha? Karikja 3. Që, qa është kemë se slidzoj? Kenti për... Karikja 3 preja neja për këtë qëmë. Tre ishim u këtu, mes. Mes. Po janë 6 më të. Po t'ishim 5 është mes, janë 6. 1, 2, 3. Ullu në mes të dy karikeve. Ne regullojmë i më vonë. Tashi, a qëkojmë më mirë të treshi për i këtej? Që të qëkojmë të treshi për andej, mos të qëkojmë. Bravo, veti bën ushtrimet e matematikës, bravo. Hajde. Jo, 2010 është në karike, po viti. Si, unë i mirë se janë gjithë regjizorat, po në shojnë, po në thonë. Fani, si e. Jam e këtë, jam Fati, që kemi? Urdëroni. Urdëroni, urdëroni. Jam e këtë djallin, po nuk të rëgohë. Hajde, ne. Fani. Kujdes! Ermal, ne njifemi më më falni neve që. Ah! Ja, hajde ma dukallon më burë se të ujtë filmin. Hajde dhe ti. Gente, nuk bën mirë që ule ljarëgë, du të marrën dhe ti. Ju lutem, përqëndroni, ju lutem. I, këtu të shofa si gjo. Po, më të shita, jetë të biljetin apo të mbaj dhe në fund? Mbaj se mund të të ngrejnë. Gento. Ha! Ja le kemi emrin Genti. Jo, po thar se po flisim mua. E. Thira o Genti. Po pra po mpe muk te, dhe thash se po flisim. Pse ne kemi nerva tash? Nuk kemi nerva. Po ti po kemi nerva tash. Nuk kemi nerva tash. Ne kemi tash. Dam nam. Vini tani. Se janë gjithë të regjizore, gjithë kina asës. Ke vajtis, po së kushtu në pyta me të flokët e kësaj tukë që është u tukë. O Kenti! A mori Juli, ha? Kur fillon filmi? Albano, ma thiri që Kenti. Ata bëjmë një. Nuk i them dot Ermalit se nuk flas.
Ça. Et ça. Mais c'est façon. Hermal. Ah, OK, dit. Comment le panneau Hermal. Chaka Kenti, c'est un fou, il est là. Je vais Lisa. Të lutem, se nga që kam skenën kryesore dhe më të rëndësishme të filmit dhe dua ta shijoj, se gjithë to do vendosin për çmim për mua, okay, mu meri qik me këto. E ti pse, do bli një automatik në treg të zi edhe... To, gjithë to. Një pytje kam, një pytje kam. Po pse flisni me zëtullit se s'ka fillu filmi akoma? A qa skenër, a qa fillu, o kendi. O kendi. A më jullë më mburë më. Nuk e kam ty. Po kenti. Po kenti, ore. Po kenti, pa shuku kenti. Po s'ku e pa kenti. Po kenti, pa një sekund. A, Mirja. Ta shukë filmi, Malini, ta shukë këmë drejtë. Filmi ka filluar dhe kanë kaluar 10 minuta. Po kenti. Kenti, kenti. Kur del ti? Tashi, tashi, total, tashi. Ja, ja, Kenti, ti ja i të plerak? Jo, jo, ashtë. Pas 30 minutash film. O, Kento, mos je ti aji që është mes atyre 2700... Nuk është Kenti aji topët. Mbas 70 minutave. Gjofte sot me kopër apo me vjozë. Fese, do t'ali skena, diqa skena kam papara. Mbas 110 minutave. Kento. Kento. O, Kent. Tonje duke t'kallume me vrap. Ja, ja, ja. Ja, t'ashti t'o dal, t'ashti. Pas 200 minutave. Tashti, tashti, ja, disa skejnë e bukurë, është e shëmë papanë. Kendo. 298 minuta. O, Kendi! Mërëm! Lisa, me që kemi ty javë duke rëpa. A kam në një shansë me ty unë? Përdra? E, o, quna? Pas 388 minutave film. O, Genti! Kur del të këfimit? Do dal. Ta shkit bërë me ferime të keshen motra. O, në falj, kisha i pyti. Alu me gjithme ke këfimit ti? Po, kam në skejnë shumë përgjën. Në po keni ka pas 698 minutave. Nuk e besoj do që bleva fustan të Rigenti, ha? Se sa në grëmë më burë pasë të vishim të? O, Kento. Baj! Mbaroj. Bravo, Gimi! Pas të titrat nuk ishe më burë! Ishe pare! Qa thoni, mama? Po unë kisha ske... Unë isha personajji më rëndësishëm, mama! Kuma? E pa, ke parasysh ku erdi Beni që tha, ej, unë pit Viktori, unë pit Viktori. Po, unë isha Viktori. Iko e ki Viktori. Më kisha rrët kërësoba, rrët dramatrik, mo. Po pse, mo, kjo është për qëmim, mo, është për qëmim.